Mes fusha është një nga repartit ku konkurenca për një vend në formacionin e Shqipërisë është e lartë, e përrjedhoi edhe dilema dhe trenerit dhe Biazi për sfidën ndaj Maqedonisë janë të mëdha. Tekniku i Kuqezive provoi disa skema gjatë ndeshjes miqësore me Marokun në shërbim të sfidës eliminatore që luhet këtë të hënë. Jamir Hyka dhe Mijem Basha, dy titullarë të miqësorës së fundit, ishin Kuqezit e radhës që dolën në konferencë për shtyp. Hyka nuk e fsheu lumturinë që është sërish pjesë e skuadrës pas dy vitesh mungesë, duke pohuar se kombëtarja e Kuqezit ka ndryshuar për mirë. Lojtarët dinë se çfarë kërkon trajneri dhe fryma në grup është tetë pozitive. E megjithatë, shtatshkurtëri që po shkëlqen në Zvicër me Lucernën kërkon kujdes përballë Maqedonisë. Po besoj se s'ka më ekipe të vogla tani. Besoj çdo ekip mund të na vëjë vështirësi, duke parë dhe besoj se ato këtu do vinë për dalë me pikë nga Loroborici dhe do ngjeshën disi mrapa besoj edhe dhe kjo do na krijojë çik pak probleme, po besoj se nëse ne do arrim të krijojmë lojën tonë siç kemi mësuar gjithmonë dhe siç kemi treguar edhe në European, besoj se do mund të dalim me fitore. Ndërkohë Mijem Basha, një lojtar me më shumë eksperiencë, shtron një tjetër problem që sipas tij skuadra duhet ta korrigjojë kundër Maqedonisë, atë të shënimit të golave, një aspekt që e dënoi ekipin edhe në Euro 2016, e që u vërejt edhe ndaj Marokut. Fakti është që domethënë kemi bë pak shumë gola. Sigurisht që në të ardhmen nëse dojmë të bëjmë diçka më mirë, duhet më shënu gola. Nuk është problemi siku u bisedu më herët tash te sulmuesit, problemi është që kemi domethënë pak a shumë mënyrën se si lozim na, domethënë e kemi vështirësi sepse shumë herë mbetet vetëm një sulmues para. Edhe ndonjëherë duhet që edhe lojtarët e krahut ose për shembull me sfushohet të ndihmoj më shumë. Shumë persona mendojnë që duhet me mbosht pa kurfar problemi Maqedoninë. Nëse mendojmë ashtu edhe në lojtarët e kemi me të vërtet gabim të madh se nuk do të jetë e lehtë. Shqipëria do ta fushatën e ndeshjeve kualifikuese për botrorin e Rusisë me përballjen e së hënës në mbrëmjen e orën 20:45 kundër Maqedonisë në Loroborici. Kuqezit janë në grupin 1 me rival shumë të fortë si Spanja e Italia, pa llogaritur edhe të tjerët, Izraeli dhe Liechtenstein.